Kadi sa javë që bashkia Shkodrës kryen punimet në rrugën e Dugagjinit, në aksin rrugor, Prekal, Kier, Mali Shoshit, Breglumi, Theth. Ky aks rrugor në kuadrin e reformimit të pushtetit vendor, ka kalu nga normarja rrugë rurale, ka kalu në inventarin e bashkisë, duke qenë përgjësi e bashkisë mirëmajtja e këti aksit, bashkia Shkodrës ka miratu fondet përkatëse për mirëmajtjen, të pregaditur nga administrata bashkisë, posaçërisht në kujdesin e kryetares, dhe këto fonde kanë kalu dhe për miratim këshillin bashkiak. Duke pas parasysh që ky është një aks rrugor i cili është shumë i domosdoshëm për mirëmajtje, për banorët e zonës, ka disa ditë që kryen punimet dhe këto punime janë në kuadrin e projekteve të mirëmajtjes të infrastrukturës rrugore. Nuk bëhet fjalë për investime, por janë projekte të mirëmajtjes infrastrukturës rrugore. Këto zhvillohen nga subjekti kontraktori bashkisë Shkodrë, subjekti Roku West, dhe konstatoj me knaci që në kuadrin e zhvillimit të projektit të mirëmajtjes rrugës, kemi gjetë një bashkëpunim shumë të mirë të administratorve, njësive administrative ku përshkruhet ky aks rrugor, gjithashtu edhe të banorëve të zonës, të cilët, domethënë, me shumë përgjegjësi për zhvillimin e infrastrukturës rrugore, janë afru firmës dhe po kryen punimet. Punimet realisht, konstatojmë që kryen, punime, domethënë, të cilët kanë një impakt shumë pozitiv për zhvillimin e zonës, por njëkohësisht edhe për përmirësimin e infrastrukturës në lidhje edhe me përdorësit e tjerë të rrugës, duke përfshirë edhe turistët. Është një zonë shumë vitale, një zonë shumë e mirë dhe në kuadrin e turizmit malor, besojmë që kjo do të jetë në shfrytëzim të gjithë banorëve të zonës dhe të më gjatë. Punimet, domethënë, sot aktualisht që po flasim, punimet realizohen me dy ekskavatorë, me 5 automjete veçkarkuese, si dhe punojësit e tjerë të cilët janë në shfrytëzim të volumeve të punë që janë të nevojshme për përmirësimin e kësaj infrastrukturës. Theksojmë që kjo është një aks rrugor i cili kalon në terrene shumë vështira malore dhe agjendat atmosferik e bëjnë dëmtimin e saj në mënyrë permanente dhe duke kalu periudha dimrit, infrastruktura rrugore dëmtohet së tepërmi dhe në këtë kuadër edhe punimet për riaftësimin e saj, për riparimin e saj, janë punime shumë të mëdha. Konstatojmë me kënaqësi që këto punime janë duke u realizuar në mënyrë serioze dhe siç e theksova edhe më parë, ka një bashkëpunim shumë të mirë të banorëve të zonës, administratorëve të njësive administrative me pjesën tjetër të administratës bashkisë, e cila e ka si detyrim, si më thanë, njëkën e punimeve. Ka disa ditë si vazhdojnë puna për riparimin e rrugës Dugagjinit, falë firmës Roku West, si pa bani punë shumë të malë për me një fond limituar, me ban këtë punë kështë malë, sa është ban të ashtë 30 vjetë. Falë edhe bashkisë Shkodër, që se si gara nërmen për këtë vend, se ka disa kohë si asë shteti, asë kur kush nuk i bëtë më rëpa këti vendit. Kjo është rruga, nuk është të shalë, se është të tanë Dugagjinit, edhe kalonë në shalë, është të Dugagjinit, pulë të gjithë kush për nejë.